Ani să ai pachet bez prerjes. Që është një nga sumet më të ulta që është bërë në të dy muaj nga Sali Berisha. Këtë mbrëmje të kësaj të diele, kryetari i Partisë Demokratike Lul Zimbasha ka postuar një video ku thotë se nuk ka asnjë besprerje me Sali Berishën, pasi sipas tij, ai ka besë me demokratët dhe jo me Sali Berishën për interesat e tij personale. Ja çfarë thon ndër të tjera Lul Zimbasha këtë të diele. Që është një nga sumet më të ulta që është bërë këto 2 muaj nga Sali Berisha. Nuk ka patur kurr një besë midis meje dhe Sali Berishës. Për t'i rënë me shkelm sakrificës demokratëve, nëse cënoi interesi i njërit apo i tjetrit, për të mbrojtur shpinën e njërit apo të tjetrit. Jo. Me Sali Berishën ka lidhur një tjetër besë, nëse mund ta them këtë. Që i ka ditur ta vlersoj edhe publikisht. Besa e vlerave euroatlantike që na çoi dhe e çoi Shqipërinë NATO. Besa e interesit kombëtar për pavarësinë e Kosovës dhe njohjes së saj ndërkombëtare. Besa për interesat më të mira të shqiptarëve, që nga heqja e vizave tek ndërtimi i infrastrukturës moderne. Kjo ka qenë besa, nëse mund të themi, besë që kemi lidhur me njëri tjetrin. Dhe jo, t'i bini me shkel sakrificës demokratëve, nëse cënoheshin interesat personale të ti apo të mijat. Kjo është e vërteta, dhe gjithçka tjetër është një spekulim i pastër për të mbrojtur hallet dhe problemet personale të Sali Berishës. Ndërkohë Sali Berisha vazhdon turin e takimeve në bazën e demokratëve, ku akuzon Bashën si peng të kryeministrit Edi Rama dhe se ai e ka prerë në pesë. E nga ana tjetër, Basha i kundërpërgjigjet se me Berishën nuk ka pasur asnjë detyrim, përveç se me demokratët që janë baza e Partisë Demokratike. E ndryshe nga sa thot Basha, akoma nuk po shkon t'i takoj demokratët apo dhe t'i ballafaqoj me ish-liderin e tij demokrat. Mirë po një gjë duket, sa më shumë afrohet data 11 dhjetor kur do të mblidhet dhe kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, Lul Zimbasha ka arritur dozën e sulmeve kundrejt Berishës, duke e shpërfillur si ish-lider dhe duke akuzuar se ka qenë i korruptuar. Të gjithë nismat politike të këtyre ditëve në Selim Blu ka synim vetëm të djegin Sali Berishën, bile dhe ta dërgojnë në burg, siç dëshiron kryeministri Edi Rama dhe gjithë pjesa tjetër e armiqve të tij historik. Ndërsa fakti që Basha po sulmon fort, egër dhe pas një mëshirë Sali Berishën tregon se përplasja mes tyre do të jetë fatale për njërin prej të dyve. Lul Zimbasha po Sali Berisha pas 11 dhjetorit ikën nga politika, sepse dy gjela në një kotec nuk mund të rinë, prandaj duket se do të kemi një përballje të keqe këtë dhjetor. Emotej Edi Paloka e tha se gjoja pa djallëzi në një prononcim për mediat se në qoftë se do ta di të saktë se Lul Zimbasha punon me Edi Ramën, ai do ta merrte zvarr nga zyrat e tij në Partinë Demokratike dhe do ta flakte përjashta selis blu. E në fakt, Edi Paloka e tha atë që do të ndodhi pas datës 11 dhjetor, sepse duket se Kuvendi do të ketë shumicën e kërkuar me statut, nga ku Berisha do të zgjidhet kryetari i Partisë Demokratike pas Kuvendit sipas parimit një antar një votë. Edi Paloka dhe Flamu Noka do të kenë shumë pun pas datës 11 dhjetor në Selim Blu, ku nëse do të ketë kundërshtime nga Basha apo nga rojet e tij, do të kemi lajm të parë se Edi Paloka të rrezë zvarr Lul Zimbashën. Por, nëse Edi Paloka e ka thënë këtë deklaratë si palemrim për Bashën që t'i thras mendjes, ka mundësi që Basha si Nip Hoti të mos jetë vetëm në zyrë pas 11 dhjetorit, sepse qindra forca policie do të ruajnë të rinë në zyrën e tij në Selim Blu. Ndaj ka mbetur dhe pak ditë deri në datën 11 dhjetor, e duhet që palet të ulen për të gjetur një marrëveshje që të mos përfundojë në duart e Edi Palokës kryetari Lul Zimbasha. Mirë po disa deputet në Partinë Demokratike thonë se më mirë Paloka, sepse Flamurnoka është më i ikur nëse e gjen Bashën në zyrat e Partisë Demokratike pas datës 11 dhjetor.